Mirë mbrëma të gjithëve dhe mirë se takohemi në argument. Tema e debatit të sontëm padyshim është referendumi dhe gjithçka që ndodh pas referendumit. Pra, situata në të cilën momentalisht gjendet Maqedonia. Pra në cilën situatë gjendet Maqedonia, është në një udhkryq me zgjedhjeve të parakohshme parlamentare apo ndryshimeve kushtetuese. Kush e ka në dorë fatin e Maqedonisë? Çka do të ndodhë me vendimin e VMRO DPMNE-s nëse shkohet në zgjedhjet parakohshme parlamentare? Atëherë, cilat do të jenë kushtet dhe a do të plotësohen kushtet të cilët i kërkon VMRO DPMNE? Pra, gjithçka që lidhet me referendumin dhe pas referendumit, apo më konkretisht për Maqedoninë e pas referendumit, do të debatojmë me dy bashkëbiseduesit e mi, me zotin Ilir Luma, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur zoti Luma, dhe me zotin Xhelal Zejneli, mirëmbrëma zoti Zejneli, në cilësinë e analistëve politik. Për sonte ishte paraparë që mysafire të jetë edhe zonja Besa Kadriu, profesoresha universitare, por që në momentet e fundit na lajmëroi se për shkak të disa shkaqeve shëndetësore nuk mundi që të jetë pranishme në këtë debat. Zoti Zejneli, do të filloja me ju. Para se të vazhdojmë, e di se është shumë aktuale situata tani në të cilën ndodhet në Maqedonia, a do të transferohet gjithë kjo epizod i ri tani në Kuvendin Republikan me ndryshimet në kushtetut, apo do të kemi përgatitjet vendit për zgjedhjet parakohshme parlamentare, fillimisht do doja t'ju pyesja për shkaqet se pse erdhëm deri këtu ku jemi sot, pra mbas 30 shtatorit, kur u përmbyllën kutitë e votimit për referendumin e ditës së diel. Pra, kush vendosi në këtë referendum, zoti Xhelali Zejneli, a vendosën ato që bojkotuan, apo vendosën 666.000 qytetarët të cilët i than po marveshjes së prespës dhe ndryshimit e emrit kushtetues me qëllim të antarësimit vendit në NATO dhe BE? Për marveshjen e prespës dhe integrimin në NATO dhe në BE, në ditën e referendumit kanë vendosur 660.000 qytetarët e Republikës së Maqedonisë që kanë dalë në zgjedhje, që kanë marë pjesë në zgjedhje, pavarësisht se si kanë votuar, për ose kundur, dhe kjo kështu duhet të lexohet. Dhe kjo kështu është ndryshe nuk mund tjetë. Edhe pse Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nuk e miratoi referendumit për shkak të censusit, si që tha në përputhje me ligjin, unë kështu gjykoj. Ditën e kthesës, dita e diell ishte ditë e kthesës, dhe u arrita ajo kthese, se si do të vazhdoj procesi, do të debatojmë këtu, kanë vendosur ata që kanë marë pjesë në votim, ata që kanë dalë prej orës 7 mëngjes deri në orën 19 mbrëmje. Kurse mbi 91% kanë votuar për, diçka 5% e ca kanë votuar kundër. Kjo kështu lexohet. Pjesa tjetër që nuk ka dalë, ajo nuk lexohet. A kupton? Pra, si pas jush, nuk është kategori kushtetuese verzionit të mos dalësh dhe mos votosh? Apo të abstenosh, si që thonë nga VMRO, dhe pjes, të bojkotosh? Pjesë e procesit si mas meje. Letë ketë qëfar do ligjesh, dhe të ledzohen dhe të interpretohen ligjet si të duan, dhe kush të doj si të doj. Pjesë e procesit është aji që vepron. Në këtë rast, kanë vepruar bi 660.000 qytetarë të këti eventi. Pavarësisht nga përkatësia etnike, gjusore, kulturore, fetare, e kështë më radhë. E kam shfrytzuar të drejtën ligjore, demokratike për të votuar. Në një klimë solide, të konsoliduar, të qetë, a kupton, demokratike, pa asnjë trysni, pa asnjë problem. Këto janë pjesë e procesit. Këto lexohen. Asgjë jashtë kësaj nuk mund të lexohet. Prandaj edhe nga Bruxelli, edhe nga Washingtoni, ne zdim ma shumë se ata,
Ata që mendojnë se din ma shumë se Brukseli dhe Washingtoni, e kanë shumë gabim, e kanë përshëndetur, dhe më thonë, rezultatin. Këto që skandal, as kush si ka penguar, to nuk lezon, ne nuk din, këta janë përa, janë kundur, ata nuk lezon. Atëre, si pas jush, a kishim referendum të sukseshëm? Absolutisht, referendumi është i sukseshëm. Kur ta marën parasysht, edhe nuk jemi larkë cenzusit, bile aty jemi në cenzus, përse? Për arsye se, nas një fushat zgjedhore, para zgjedhore dhe ditën e votimit, a kuptam, nuk kanë dalë 1.800.000 qytetarët Macedonisë të votojnë. Për arsye se, 100.000 qytetarët Macedonisë janë në Amerikë, në Australinë, Kanada, Zvicër, Gjermaninë, Skandinavi, e këshu me rafë. Janë jashtë vendit. Kuptam. Nas një zgjedhje, nësë një proces gjedhore, prej 91-shit e këndej, 1.800.000 nuk kanë dalë. Kjo fletë për boshllukun të metën, për një list të votuzve, për një list gjedhore të pareformuar, dhe të papërkryer dhe të pastudjuar drejt. A kupton? E nuk mund ti ta bish prej Oslos dhe prej Helsinkit njeri unë të votoj. A kupton? Ose nuk i ke organizuar, ka edhe të meta teknike, nuk i ke organizuar, nuk i ke mundësuar diasporos, shqiptare, macedonas edhe të tjerve, që të votojnë si duhet, nuk mund prej Detroitit shkojnë në New York, të uthtoje mira kilometra për të votuar. Dhe me thamë, kjo ka munguar. Por, po ta marëm parasysh, populatën që është këtu në brenda, do të shohim se referendumi është në cenzus. Dhe prej këti është realizuar cenzusi. Dhe prej këti cenzusi, 91% 84% kanë votuar për. Prandaj, referendumin e quajtë të sukseshëm. Çdo lexim tjetër është tendencios, i pa drejt dhe jo objektiv. A kupton? Që tentojnë të bëjnë vëmëroistët edhe shërbimet të huaja sekrete që si adun të mirën jo këti vendi, po edhe qytetarve të këti vendi. Shue e gjykojë. Zoti Luma, opinioni juaj? Zoti Gjelali ishte shumë i përpikt, po thuaj se në përgjithsi rreth asaj atyre gjërave që kanë të bëjnë me aspektin organizativ dhe rezultatit të fituar nga i proces që quhet referendum. Unë për hirë tonin këtu të bisedës për të zhvillu edhe më tutje, në mënyrë të suazave kuptimore, për të pru një mendim para opinionit paka shumë real, do të kishe shtu edhe diçka. Opinionit duhet spjegohet, edhe pse tash edhe me vones, por për të kuptu gjithatë se a ishte i sukseshëm apo jo, të një do të shohim nga aspekti praktik gjithsesi ishte, por ka një element juridik që cungon për hirtati cenzusit që është dashtë fitohet e që në fakt realisht edhe kush e di çfarë organizimit bëhet konform raporteve të popullatës rezidente këtu në Makedoni përfshi edhe trupin elektoral votuës që në fakt thuhet se është 1.800.000, a në fakt ka reagime nga shumë institucione edhe mbrënda shtetit edhe jashtë, se Komisioni Përkatës është dasht me kujdes të shqyrtoje dhe të analizoje në mënyrë të përpikt dhe të mirë fillt, a është ky numër real apo jo. Sepse ka mendime se diku rreth 500.000 janë votus fiktiv që duhet ajo list gjithsesi të azhurohet, pastrohet e kështu me radhë. Atë që desha të ashtoj edhe diçka në lidhe me këtë, dhe që tashi jep kahje fazës post referendumit dhe obligimeve që pret qeverin, parlamentin, dhe që gjithni ndërlidhet është, do më thanë, si hap që duhet miret pas asaj se çka në ofroj referendumi.
për ta kuptu krejt këtë punë, se në që mënyrë duhet veprohet matutje, duhet thot edhe diçka, që shumë me rëndësi, edhe ka të bëje se ky referendum ka qenë referendum konsultativ. Pra, ekziston ligji për referendumi, ku konform këti ligji që është në fuqi, dhe që është procedur kushtetutare, ka dal nga kushtetuta ku parashihen format e organizimit të referendumit që ma vonë regulon edhe me ligj, dhe ky ligj thot mes tjerash edhe këtë, se referendumet konsultative nuk janë obligative. Që do të thot, procesin de facto e thazëti nuk duhet përsëritem, në referendum pjesa dërmuse janë pro, dhe ajo pjesë prej 660.000 që janë deklaruar, pra janë angazhuar, kanë marë përgjegjësi për fatin e Maqedonisë, të tjerët që kanë dasht të mos përzihen në form të bojkotit, ata në fakt nuk e kanë guximin të hynë proceseve për të marë përgjegjësi për fatin e Maqedonisë, qytetarëve të Maqedonisë, dhe gjitha gjërave që ndërlidhen me proceset që duhet t'indjeke Maqedonia për qenë pjesë e NATO-s dhe Unionit Europian. Këta nuk e thot as VMRO, si subjekti më i madh në opozitar Maqedonas, VMRO-ja, por as presidenti si institucion. Fatkeqësisht, si VMRO-ja, si presidenti, para referendumit aspekt, dhe pas referendumit doli dhe tha vetë presidenti i shtetit se ata janë, për simbas... armërin e vendit vendosën 1.100.000 qytetarë të cilët i thanë jo. Po a mund të vlerësohet si jo? Nuk kanë thanë jo, nuk kanë thanë jo. Me vetë faktin se nuk është rrëthuar... Jo, e shpjegoj këtë nuk duhet përsëritim, Gjelali e shpjegoj, nuk kanë thanë jo. Ata nuk kanë marë pjesë. Ata s'kanë pas guxim të jenë pjesë e procesit për të marë vendin. A të mos kesh guximin, të mos marrësh guximin për të qenë pjesë e procesit për vendim, në popullat ka një emën, thuon tradhtar. Vetëm tradhtari nuk ka guxim të hyjë në zjarr dhe të bëjë përpjekje diçka që është të udjek ta shpëtojë nga zjarri. Kjo pra është tradhti, sipas me, dhe të gjithë ata që nuk e kanë ndjek këtë sugestion të VMRO-s edhe të për prandaj them sugestion, kjo nuk ka qenë as këshillë, kjo është veprim sugestiv, që është shumë i dëmshëm për proceset e demokracisë. Në qoftë se partitë politike bëjnë përpjekje përmes sugestioneve, ecin të lëvizin punët përpara, ata në start kanë dështu. Dhe koha do të tregojë se na këtu kemi të drejtë që e prezentojmë këtë mendim të dështimit të atyreve, por edhe ata së shpeti do marrin vesh se kanë dështuar. Prandaj, ta përmbylli këtë... Cilat janë pasojat, zoti Luma, nga gjithë ky proces nëse... Nuk ka pasojat, nuk do të ketë, sepse vazhdon procesi demokratik, do të vazhdoje në parlament. Zoti Zaev paralajmëroi se i hap dyert për bisedimet më të tjeshme brënda parlamentit me grupacionet e deputetve, partive politike, për të pru vendim, për të aprovu pikrisht dëshirën e atyreve që patën guxim dalin dhe të votojnë dhe janë 606.000 apo 10.000. 609.000 janë. Pes, pa marë para, letë janë 600.000, pra për ta ecë atë proces për para dhe për ta kry obligimin çdo deputet në parlament për të ecë proceset demokratike matutje në funksion të aprovimit të marrëveshjes së Ohrit, të Prespës në parlamentin e Maqedonisë. Në qoftë se edhe këtu bëhen obstrukcione përmes sugestioneve dhe do një diktati brënda partisë për mos me lanë deputetët e VMRO-s që megjithatë kanë aftësinë të mendojnë me kokën e tyre, të mendojnë me lirshëm dhe binë vendim për atë për cilën kanë marë obligim kur janë votu nga qytetarët e Maqedonisë, atëhere gjithsesi, më thënë, në qëse nuk arjet marveshja
që ky proces gjatë votimit në parlament ta fitojë numrin përkatës të 2/3 të votave, atëherë zgjidhja e fundit dhe vetme mbas kret kësa janë zgjedhjet e parakoshme. E tashi për fatin si do të rjedhin ato kush ka shansa për të fitu në ato zgjedhje, përsëri të regon ky numër i 600.000 votave që në zgjedhje me siguri do të jetë edhe më i madh. Zoti Zeneli, në bazë të kësaj që tha zoti Luma, do doja edhe pak të përqendroheshim tek procesi i referendumit, si pasojë çka fit erdhi deri këtu. Pse nuk u arrit edhe cenzusi ai kriter teknik të cilin e parashikon rregulloria e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, kushtetutës etj., që të arrihet pragu 50+1 votues. 50% me këtë listë. Me këtë përveç listës, a mund të themi se kishim edhe një fushatë e cila ndoshta nuk i arriti qëllimit? Me këtë listë zgjedhore, ky cenzus nuk arrihet asnjëherë. Në asnjë zgjedhje. Përfshi edhe bojkotin, kuptohet. Pse atëherë nuk pati disponim, apo çfarë është, apo ko, apo pse nuk u pastru lista zgjedhore? Gjithmonë dalin në zgjedhje 1 milion njerëz, 1 milion e 100 mijë njerëz, kaq është. A kupton? Në çdo zgjedhje ka, do me thonë, shifra të sakta. Që do të thotë se, çështja e reformimit të listës është çështja që duhet të zgjidhet. Ndryshe, kur këtu nuk do të ketë referendume të sakta, të realizuara e kështu me radhë, të suksesshme. Suksesshme në thojza si që interpretojnë ata. A kuj ka qeni suksesshme? E tashi, para se të bëhe disa muaj para, të organizohet, para planifikohet referendumi, kjo lisa dashur të përkryhet. Nga shteti, nga qeveria, nga partnerët e koalicionit, në bashkëpunim dhe në marrëveshje me partitë opozitare. Dhe kjo, për fat të keqë, nuk është tash. A kuptam. Po si do qoftë, edhe këshu, si mas analizës sime, cenzusi është arritur. Duke u bazuar në numrin e qytetarëve që janë këtu të pranishëm që janë rezident. E tashi, ju pyetët për fushatën. Fushata u bë, aqë sa u bë. Po unë, po ju pyet juve tashi. Përse vëmëroja, në thelbe bojkotoj, ajo mund të those se se ka bojkotuar, për në thelbe është ashtu, nuk doli të votoj e kundër dhe ta mundje, lësë do mënë... Votën pro. Lësë do mënë dhe partitë shqiptare. Masi, që janë ka kaq e sigurt se kontrolon procesin dhe situatën, përse nuk u bë pjesë e procesit, qoftë edhe me vota kundër, dhe ta mundje, a kupton, dhe ta binde opinionin e brendshëm dhe të jashtëm, se marrëveshja që në kështë e gabuar. E që absolutisht nuk është e gabuar. Po është një marrëveshje e përkryer dhe artistike që ndron interesat e grekëve dhe të maqedonasve, të greqisë dhe të maqedonisë. Një kompromis artistikisht i arritur. A kupton, me mjeshtri. E tashi, fushata gjithmonë, ju pyetët, gjithmonë mund të jenë më të mira. A kupton? Me taborin shqiptar, ne duhet jemi të kënaqur me përqindjen e daljes. Shqiptarët e kanë thënë vete, kjo mund të krahasohet edhe me daljet në përvotime në të kaluar, në 2016, në këshume, edhe ma përpara, bile për një nuancë jemi ma mirë se dikur. Se mështarë, këto nuk jonë zgjedhje parlamentare ose vendore, ku interesi është i drejt për drejt, a kupton, i personit i individit, referendumi ka një kuptim pak ma të gjërë, është një nocion pak ma i gjërë, ma kompleks, a kupton, sigurisht është interesi i shtetit, i qytetarve, ma dje dhe ishve individi, por fushata, ta marëm blokun shqiptar, për fat të keqë, faktori politik shqiptar nuk doli si një trupi përbashkë. Ndoshta ka qenë ma mirë të
koordinoheshin, a kupton, subjektet politike shqiptare, partitë politike shqiptare, të dalin bashkërisht për të bërë fushat. Të dalin si një trupi përbashkët, a kupton, dhe një fushat, qoftë në për mediume, qoftë në për sala, a kupton, qoftë edhe në sheshe, është asgjë se është, derisa është në proces politik demokratik, nuk është ndaluar, dhe kjo nuk do të ta irritoj dikët tjetër, se dalja në sheshe i 10.000 vetëve, sa mblidhesh në Shqiptarën, diken mund të irritoj patë drejt, a kupton, këtu, sikur u krijua një përshtypje se vëhet një fushat paka shumë edhe partijake. Në rregull partijake, po megjithatë, kur bëhet fjalë për një çështje madhore, siç është kjo marrëveshje, e cila u vlerësua edhe si historike, gjë që po e thon edhe faktori ndërkombëtar, edhe zyrtarët lart nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që gjatë gjithë periudhës së referendumit pothuajse çdo ditë kishim ka një diplomat të huaj i cili vizitonte vendin, u tha që është marrëveshje etike dhe vendimtare për fatin e Maqedonisë. Dhe tani, deri kur partitë politike do të kalkulojnë me interesat partijake, ka rishi një interesi madhor që ka të bëjë drejt për drejt me qytetarin e këti vendi. Pse dhe deri kur këto sojetat partive për kalkulime partijake? Unë po ju them, zonja Merit, qytetarët shqiptarë kanë qenë atë ditë, në ditën e kthesës historike, në ditën e ndarjes të së vjetrës nga të sërres nga e vjetra, kanë qenë në kryet detyrës. Këtu nuk kemi qka. Flasin shifra, kemi dalje diku edhe 67% e këshumera dhe 65% e kupton. Qytetarët e kama. Por, fushata të shqiptarët ka mund tjetë më e përkryer në nivel faktori politik. A kupton. Jo, këshu ishte pak e segmentarizuar e parcializuar në për parti. Dhe këtu nuk mund të adish sa këtë cila parti, sa ka ndimuar, sa është angazhuar, sa ka punuar, vepruar dhe sa ka agjituar, sa ka propagu. A kupton. A mund të thosë se unë kam punuar, por rezultatet më vjen keqa, ma në do qytete rezultatet nuk janë shpresë dhënëse. Janë brengosuse. Ndër nivelin e pritshmërisë. Ndër nivelin e asaj që kemi pritur. Shembull, Kostivari, një qytet me popullsi të madhe, 33% dalje ka. Ose Vrapçishti e kështu me radhë. Kjo nuk është punë e mirë. Tashi, nuk them unë se nuk është angazhuar kjo parti, apo ajo parti. Shifra fletë vetë. A kuptonë. Amerikanët e dinë sakt dhe Bruxelli e dinë sakt sa përqind e shqiptarve kanë marë pjesë në referendum. Pik, ka mënyra për të matë. Lësë dhe me e dinë sakt sa kanë dalë shqiptarët, edhe më mëraoja e dinë sakt sa kanë dalë shqiptarët. Edhe ne e dinë, a kuptan. Shqiptarët marë në tërsi kanë dalë. Por në disa rajone, zona apo qytete, nuk është arritur ajo që është pritur dhe është parashikuar. Kjo, mendoj se, jo me fajin e qytetarve, por me fajin e një organizimi të pamjaftueshëm të faktori politik shqiptar. Unë thash, droshta ka qenë më mirë të bëj një trupi koordinuar, i bashkuar, dhe të dilni në kuptë se platforma është e njëjtë. Por në fakte dhe u bo një koalicioni përbashkët, por që fushatat i bënd të ndarë. Nuk kishte nevoj, për shembull, kjo parti të tregohet më pro-evropiane se tjetra. Kërë të gjithë shqiptarët, gjithmonë themi, dhe jam i bindur se është ashtu, jemi pro-perendimor, pro-evropian, pro-NATO-s, pro-BE-s. Dhe kjo, për shembull, kur kishte një farë karakteri ma shumë partijak se... Kjo është çështje shtetënore. Kjo është çështje shtetit, ne jemi pjesë e këti shtetit. Kështu kemi thonë dhe kështu është, se jemi edhe në parlament, edhe në qeveri, edhe në pushtetin vendor. Nuk mund të themi se si jemi pjesë e shtetit. Ne jemi pjesë e shtetit. Dhe kjo është çështje e shtetit, a kupton. Dhe ishte rast historik. Dhe mendoj se ende është rast historik dhe procesi i vazhdon. Nuk dua ta marr kohën se dua shoku tim, miku tim, doktorit tim. Atëherë këtu do të ndalemi me zotin Luma. Zoti Luma, për këtë fazë mund të themi se kjo është marrëveshje e vdekur? Jo, në asnjë mënyrë s'bëhet fjalë për marrëveshje të vdekur, sepse unë tregova ta zamë në thojzë reperkusionet e një referendumit të këtil, që është konsultativ, gjithë një më stharohet.
Do të thënë ka bed referent përveç një moment. Çfarë mund të jetë tjetër si arsye? Vetëm ta shpjegoj këtë, ta sqaroj. Përveç referendumit konsultativ si mbas ligjit për referendum, ka edhe referendum obligativ. Ky referendum nuk ka qenë obligativ. Pavarësisht asaj. Pa më parasysh, cenzusi, do me thanë, në aspektin juridik, thuët se është i joj plot, gjithësisht i dështuar. Si, mirë po, në fazat të këtila, prandaj edhe mirë është bë që dolu, që në start u tha se do të jetë referendum konsultativ dhe jo obligativ. Kishe qenë referendum obligativ, veç është e drejtim tjetër do mirte, sepse procedura, të gjitha procedurat atëhere, një moment. Sepse ka ditur Shumica, sepse nuk do arrijet cenzusi, për atë e thanë që mund të jetë konsultativ. Mirë, pa marë parasysh, tash nuk e di pse është thënë. 50% që do të kalohet. Kretë në regull, dikush edhe këndoshta ka besu se mund të arrijet edhe ajë cenzus, për mesin e tyre kam qenë edhe unë që kam mendu se do t'jenë shqiptarët në vend parë, do të arrisin vigilencën e tyre karshi këtyne proceseve dhe të bëjnë një angazhim edhe më të madh. Që nuk mohot angazhimi prej tazam 30, 40 apo disa vende, si që thaktu edhe mbi 50%. Por, e lam këtë tashi, kjo tash nuk është me rëndësi. Me rëndësi është pyetjen që parashtruat ju dhe rreth një qëllimi për t'ja dhanë këtë nocion si të vdekur marrëveshjen është edhe opozita bashkë me kryetaren e shtetit, që s'kan fare të drejtë. Këtu asgjë s'ka të bëjë me do një çështje të pamundësisë për të ecë procesin e marrëveshjes edhe matutje, për të apru marrëveshjen në parlament, për të zhvillu procesin e votimit në parlament si konform ligjeve për votim për këto marrëveshje ku kërkohet 2/3 e grupit parlamentar dhe në asnjë mënyrë në këtë votim nuk hyn ai grup i deputetëve që hyn pakicave si ishe nacionaliteteve tjera që edhe atje të arrijë do një farë. Domethënë nuk e ka atë karakter. Dhe prandaj bëhen referendumet. Përndryshe për vendimet ku në parlament kërkohet 60 plus 1 vot, edhe mendimin e grupit minoritarve apo të nacionaliteteve që marrin pjesë në parlament, për ato raste nuk shpallet për badenterin, për ato raste në fakt nuk shpallet referendum, në as një lloj të referendumit. Do më thanë, këtu kemi u bo një referendum fatmirësish konsultativ dhe fituam këto rezultate ku ky referendum konsultativ konform ligjit për ligjit dhe parimeve kushtetutare nuk kaloi. Por kjo nuk do të thotë se marrveshja që për cilin duoshte tipet mendim dhe të arrihet ai cenzus ashtu si është aktualisht nuk u arri. Por kjo nuk do të thotë se procesi është i vdekur. Marrveshja është e vdekur. Marrveshja vazhdon të jetojë dhe besoj se do ta mbijetoj edhe atë proces që do tjetë proces i votimit në parlament. Por, ta përsëris që ta aspekte që ta kuptojmë edhe na këtu, por edhe opinioni mbarë që na përcjell, po që se edhe në parlament nuk arrijet ai numër i mjaftuar i 2/3 të deputetve, që kujtoj se koalicionit aktual i duon edhe 9 apo 10 deputet, që... 8 vota i duon. Ja, 8 vota. Atëhere, si pas gjitha regulave dhe përgjegjësive tashi politike kështu me radhë, ipet dorëheqje premieri, shpallen zgjedhjet parakoshme dhe rezultati që do fitohet në ato zgjedhje dhe jape shansë për të ecë. Kjo është një proces që do tjetë paka shumë i vonuar, do të pëson Macedonijën tërsi, qytetarët e Macedonisë e kështu me radhë, rezikohet edhe rajoni në aspektet tjera të sigurisë, jo vetëm të sigurisë në aspektin e konflikteve të ndryshme, por edhe të sigurisë ekonomike, të sigurisë lëvizjeve të ekonomike, kulturore, kështu me radhë. Zoti Zeneli, cila është kostoja që duhet kjo shumicë parlamentare apo
çfarë, ku duhet të lëshoj peqë, të siguroj ato të deputet, të vota, sepse si pas asaj që deri më tani po dihet, VMRO DPMN-ja e ka një qëndrim ashtu si që ka dhe thot se është kundër kësaj marveshje dhe absolutikisht asë një deputet i VMRO DPMN-es nuk udzon të shkon në parlament dhe të voton për ndryshime kushtetuse. Si do sigurohen ato të deputet? Prej sot, Kryeministri Zaev ka publikuar një të dhënë që do të fillon konsultimet si shumit, si grup parlamentar, si shumit qeveritare me VMRO DPMN-en. Po, si do t'ja arrin qëllimit? Unë, me që qendrat politike ndërkombëtare të vendosjes Washingtoni, Brukseli, kanë thonë se është rast historik. Dhe këtu mbrenda është thonë, po kushtu, dhe në rajon është thonë, a kuptonë, nuk do t'a përmendi Tiranën dhe Prishtinën se këto më keq kuptojnë vëmëroistët, a kupton, mendojnë se shqiptarët jënë të implikuar, mos dilni të votoni se shqiptarët u androjnë emrin, që është absolutisht e pasakt dhe gabim. Shqiptarët nuk kanë punë me emrin dhe me marveshjen e Prespës, shqiptarët kanë qenë faktor konstruktiv, gjatë gjithë kohës, nuk janë përzirë në kontestin midis Macedonasve dhe Grekve, Athinës dhe Shkupit. Por kanë qenë prezent, kanë dhënë ndihmën, kontributin e tyre konstruktiv, le ta zgjidhin vetë ata. Teoria se mos dilni të votoni, që vinë nga shërbimet sekrete, të jashtme, lindore, po edhe nga një qendër e rajonit, mos dilni të votoni se shqiptarët u androjnë emrin, kjo është domethënë një insinuate pasak. Shqiptarët kanë qenë vite me radhë, dhe me thonë dekada, rreth kësaj çështjeje konstruktiv. Faktori politik shqiptar. Pik, këtë le ta di VMRO-ja dhe të gjithë. Edhe Moska, edhe Beogradi, edhe Washingtoni, edhe Brukseli e di. E tash. Unë kam shpresa se këto çështje historike kërkojnë konsenzus kombëtar. Konsenzus nacional. VMRO-s ju ofrua mundësia të jetë pjesë e procesit. Ma shumë se një herë. Shumë herë. Ajo ishte edhe në qeveri dhe ka pasur mundësit asë gjithë të probleme. Ndo shtë ata zhelozon pëse s'jon unë pjesë e procesit, faktori protagonisti kryesor, pëse është LSDM-ja me shqiptarët bashkë, edhe donë meret me obstruksion. Ka pasur mundësin, rastin, si qeveritare, disa mandate, ta zgjithë të probleme. A kuptan? Këto punë kërkojnë konsenzus nacional. VMRO-ja vete izoloj vetën, për të mos qenë, për të mos u arritur konsenzusi nacional. As kush se ka izoluar, as LSDM-ja, as shqiptarët, vete ka izoluar vetën. E tashi, ti këthejemi pyetje suaj. Ky proces i referendumit është i vonuar. A kupto? Por i paharuar me gjitha dhe ndodhi. Ky proces është dashur të bëj para 20 vjetëve. Ky referendum është dashur të mbaj para 20 vjetëve. Ndoshta edhe kushtet do të kishin qenë më të volitshme. Dhe edhe rrethonat kushtet dhe entuziazmi për bashkim evropian dhe NATO do ishë më i madhë. A kupton? Kurse sot, të rritë, jo të rritë shqiptarë, të rritë e Republikës së Macedonisë, shqiptarë, Macedonas, Turqë, Slavë, në përgjithësi, të gjithë. Përgjithësi shpërngullen dhe familje shpërngullen. Ne jemi vonuar me fajin e dikujt, jo me fajin e qytetarit të rëndom, me fajin e uveqësve të këti vendi. A kuptan? A lëso do mu, a vëmëro, mu ke di, uveqësve të këti vendi. Dhe të kishte bajtur një referendum i këtil para 20 vjetëve, entuziasme do ishte ma i mafë. Dhe sot do ishim ne, edhe në NATO, edhe në BES-et, do kishim një prosperitet ma të madhë, një, a kupton, një stabilitet ma të madhë, e kështë me rafë. E tashi, ne jemi lodhur me NATO-n dhe me BES-en, 27 vjetë, kupton,
jemi lodhur, se gjithmonë thonë, NATO bëhe, NATO bëhe. Kjo da është dashtër, ne jemi vonuar dy dekada në rrugun e eurointegrimeve. Tashi, parlament, Lëmëroja ka shansin historik të jetë pjesë e zgjidhjes së çështjes. Duke votuar jo 8 deputetët e sa i duhan, a kupton? 2/3 të kushtetit. 81 gjithsej. Po. Jo 8 deputet, po të gjithë deputetët e Vëmëros duhet të votojnë dhe un nuk e humbi shpresën se nuk do ndodh kjo. Pse? Është mundësia që Vëmëroja të jetë pjesë e procesit dhe duhet të jetë pjesë e procesit. Për arsye se marrëveshja është e shkëlqyeshme, a kupton? Ka shqiptarë që e mohojnë marrëveshjen, merremi vesh. Për shumica e shqiptarëve kanë pranuar. Është kompromis. Ju në tavolin, nuk mund të fitoni krejt, as ajo palë, as kjo. Ajo njëra lishon pekën, dhe tjetra, dhe arrijet një kompromis. Mas thaj qëndron Washingtoni dhe Bruxelli. A kupton? Qendrat politike, ndërkombëtare që vendosin sot në botë, tjetër kush nuk vendos. Dhe për një të ardhme të caktuar nuk do vendose, këto do vendosin. Ata që shpresojnë ndryshe kanë gabim. E tashi, kam shpresat më dhaja që ndërko Vëmëroja me deputete dhe votoj. A kupton? Në mënyrë që tjetë pjese procesit. Kaq për këta. A për zgjedhjet e parakoshme, atërë do këthejemi pas të i prapë. Nëse ju jeni aq optimist, atërë pse Zoti Zaev që natën kur mbyllën kutitë e votimit, në fjalimin e tij të parë për opinionin, për rezultatet nga referendumi, tha që nëse nuk mund të arrihet një marrëveshje me Vëmëron për të siguruar 81 votat e nevojshme për ndryshimet kushtetuese, që pala Macedonase sigurisht që ka hamendje lidhur me amendamentet me ndryshimet në preambull që ndodhin dhe mbrenda në ligjet e kushtetutës, atëherë propozoi që të shkohet në zgjedhjet parakokshme hiç më larg se më datë 25 nëntor. Atëherë unë po ju them, 610.000 vota që kanë votuar në referendum për sëri do votojnë për qeverinë e re. Nën premisën që të ketë zgjedhjet parakoshme, që do të mbahen diku ka mesi i nëntorit. A i nevojitën Macedonisë tani në këto momente zgjedhje, kur kemi një situatë të këtë? Nuk i nevojitën. Kujt i levërdisin këto zgjedhje? As kujt nuk i levërdisin. Atëre, pse po ofrohet kjo? Unë mendoj se zgjedhjet në Macedoni janë humbje kohë. A kupton? Varianti ma i lehtë, ma pak i kushtueshëm, ma racional dhe i arsyeshëm, është që Vëmëroja ta mbështesë në parlament, jo me 8 deputet, me krejt potencialin e vetë politik në parlament, ta mbështesë. Kjo është varianti ma i arsyeshëm, ma racional. A kupton? Më starojmë se kjo proces ndërlidhet edhe me zgjedhjet, edhe në Greqi, edhe me zgjedhjet për parlamentin evropian në maj që do të bëhen. Greqi në mars, a kupton? E kemi qeverine Ciprasit, tashi edhe aty duhet miratohet, në parlamentin grek, ndërlidhet procesi. Kujt i shërben e kundër të eksaj? Unë po ju pys juve. Në rrath parë të shkojmë të zgjedhjet e parakoshme që e pështruat, që nuk i konvenon as kujt. Vëmëroja e ka trupin votus 300.000. Nëse pandese i është shtuar trupi votuese, ka gabim. Kjo një. Këto 610.000 që e kanë votuar në referendum për sëri do jenë, dhe më thamë për qeverinë e re. Dhe, po të ketë një dalje të përbashkët. Do të flasim për këto koalicionet, të ndëgjojmë edhe Zotin Luma në këtë drejtim. Unë desha diçka të them në lidhjem atë se pse ka një qëndrim të këtil në Vëmëroja. Dhe lideri bashkë në koordinim me kryetarin e shtetit. Kryetari shtetit në fakt nuk është kryetari gjithë qytetarve, po është një produkt i partijak që është në funksion të kryetarit ma dje me 20% të votave të qytetarve. A i këtë nuk e merë parasysh, po del në një rafsh tjetër ku
gjithnjë është humbus, po qëse miren aspektet e numrave dhe numerologjisë. Mos të harojmë një gjë për të arsyetu sjelljen dhe veprimin e kreut aktual të VMRO-s bashkë me kryetarin e shtetit. Mos të harojmë se VMRO-ja, gjithsisht kreu i më përpashëm, i VMRO-s kaloi në një periudhë shumë të vështirë të kompromitimit publik edhe juridik, edhe politik. Ka procese politike që janë në rjedh, që duhet të, edhe të tjera të dalin me sigurim atë tje, që këta përmes një patriotizmit të rreshëm, kinse mbrojnë identitetin që nuk ka të bëjë fare, ma dje, unë e kam lezu disa herë edhe marveshjen e Prespës dhe kom pasi atje flasë gjithni marveshja e Prespës dhe interesi Makedon. Identiteti në fakt. Tua mund të ketë ndonjë kosto VMRO-ja për amnestinë disa e tashi nga do dal këtu që... desha të dalë edhe unë dhe pse bëhen këto manovrime dhe akrobacione politike të liderit aktual se ai bën përpjekje përmes një zhonglerizmi politik të bëjë nebuloz atë që thash përfshi edhe sugestionet që i bën para opinionit dhe elektoratit në përgjithsi edhe të vetit, po edhe të qytetarëve tjerë, ai bën përpjekje të arrije të vijë në një marrëveshje ku do ta detyrojë eventualisht Zaevin dhe qeverinë gjithsisht partnerët e koalicionit për ndonjë hesap në favor të këtyre dështakëve dhe të kompromituarve që ballafaqohen edhe me ligjin. Prandaj jo rastësisht kur përmenden zgjedhjet, deklarata e fundit e ati kishtë të bëje me atë po, ne jemi të gatshëm për zgjedhje, po qëse nuk bon blof Zaevi, por me një kusht të ndrohot prokurori dhe të vije prokurori cili rjerët nga radhët vetëm të ndrohot prokurori publik, neve duhet na kujtoje se ku do na i tashi ta drejtoje veprimin e vetë politik, në qëfar me qka donë të kushtëzohet gjitha këto gjërat që eventualisht mund të ndodhin. Po që se një gjahet ti ndodh, që nuk përja shtohet, atëhere do të ketë vështir Zaevi në të ardhmen dhe veproje politikisht, sepse bon një do të bëj një gabim shumë të madh që nuk mund t'i fale dhe ek pikrish këtu, ma de, po që se hynë një marveshe e këtilë, këtu duhet të nënshkruaj kapitulimin dhe aktivitetin të mbyllë, të varrosë aktivitetin e vetë politik në të ardhmen. Prandaj, unë mendoj se nuk do të bjerën në kurthe të këtila Zaevi dhe koalicioni aktual, këtu duhet të jenë zëshëm edhe partnerët tjerë përfshi edhe shqiptarët në koalicion dhe mos të lejohet një gjë e këtil në asnjë mënyrë, arrihet pëlqimi i atyre deputetve, apo atë që i tha Zoti Xhelali, edhe unë kujtoj se në radhët e grupit parlamentar të VMRO-s, ka njerës, ka intelektual, që me gjitha të janë në gjendje të veprojnë kokën veti, të analizojnë dhe dinë se ç'është interesi i Maqedonis, i qytetarve të Maqedonis, madje edhe i vetë VMRO-s për një veprim të matutjeshëm. Se VMRO-ja, po që se shkon deri në skajshmëri dhe imponon, dhe më thënë, ato që thatë, zgjedhjet është e vërtet se nuk na duhen në këtë fasë, por në që se imponot një gjë e këtil, është e pashmangshme për dal nga ky... Amnistia dikujt apo zgjedhje parakoshme? Ashtu, atëherë është zgjedhje parakoshme, atëherë edhe ma shumë do të publikohen gjitha ato dallaveret eventuale që prej nesër mund të fillojnë të zhvillohen në prapaskem dhe të publikohen gjitha këto tendencat që bën përpjekje VMRO-ja të bëje për t'i shpëtu këtë grupacion dë vetin dhe në asnjë mënyrë kjo nuk duhet bëhet dhe ajo që është e pashmangshme do t'jetë një 2 muj, 3 muj vones zgjedhjet parakoshme, konstituimi i parlamentit, i qeveris, ndryshimet e kushtetutare, aprovimi i këtyre
në rend të par aprovimi i dokumentit, ratifikimi, apo si që thuat ajo, i dokumentit të prespës, dhe ecja drejt integrimeve euroatlantike edhe në NATO. Kështu unë e shoh proceset që do të zhvillohen gjithsesi në të ardhmen, po që se eventualisht nuk arrihet brenda këtyre 10 ditëve këto gjërat bëhen votimi për këtë të kaloje me shumicë votave dhe me njerë mbas asaj gjërat edhe nuk mbas ndem nuk do të ketë nevojë të bëhet të zgjedhet parakoshme, por do të shkohen në tek amandamente tek kështu me radhë. E tash këtu përmend edhe kualiteti i këtij dokumentit në aspektin e përgjithshëm, është ashtu si që tha Zoti Xhelali, por ka këtu edhe për këtë jo vetëm unë, por ka edhe të tjerë që mendojnë kështu, mbasi të ratifikohet, thjesht mbasi të aprovohet nga parlamenti dhe do hyjnë në rendite amandamentet e ndryshimeve kushtetutare, atëre përsëri duhet të rikthehet vigjilenca e tani partive politike shqiptare që janë në pjesë e qeverisë dhe koalicionit aktual dhe atje ta shohin edhe interesin politik edhe shqiptar. Dhe pikrish këtu sa është i sigurt lideri i LSDM-s në këtë drejtim që të gjithë deputetet e LSDM-s që janë do të votojnë për këto ndryshime dhe a do të mirën parasysh këtu nëse hapet kushtetuta dhe kërkesat e shqiptarve? Sepse ai 20% që si mbas partive shqiptare do duhet të zëvendësohet me termin shqiptar. Zoti Zeneli. Ka mundësi këtu, kërkoj falje, ka mundësi këtu marveshet arjet, bahan ndoshta jo në unblock, si që thuat, gjitha gjërat, por në gradualisht, hap pas hapi. Ju e dini shumë mirë, sepse pat deputetë e LSDM-s të cilët nuk votuan ligjin për gjuhët. Ajo çështje tjetër është edhe ata atje dikush atje këtë në rregull. Ato janë gjithnjë kam thënë se ato janë patriot të rreshëm, ato janë pseudo patriot, s'kan bënë fare. Megjithatë është një matematike zoti Luma e cila një numër, një votë do të thonë shumë. Shifni në këtë fazë, po që se veprohet kështu, domethënë, atëre ata deputet që kanë marë përgjithsin për të mbrojt interesin e qytetarë votuzve të vetë dhe qytetarëve të Macedonisë dhe përfshi vetë Macedoninë, atëherë ata në fakt nuk do të donin një ardhëmëri më të mirë për vetë Macedoninë, pa madje edhe për ekzistimin e vetë Macedoninë, se këto gjërat në qëse vinë në dilema me një popullat shumicë, po thuaj se gati sa Macedona, se këtu në Macedoni, unë nuk di si mund të ecen proceset matutje të zhvillohet demokracia, të ece shteti për para. Unë kujtoj se për gjitha gjërat ka mundësi të arrihet marrëveshje. A kemi demokraci të zhvilluar në parlament me theks, kur të hapet puna e amendamenteve dhe kërkesat e palës shqiptare se që përceku, zoti Luma? Tashi t'i kthehemi referendumit, se temë është referendumi. Dhe gjithçka që lidhet pas referendumit. Okej. Unë po ju them. Referendumi është rasti dhe momenti i kthesës historike si thash, që ndan këtë vend, Macedoninë, nga e kaluar. Nga ideologjia dhomëroiste, retrograde dhe anakronike dhe romantike, nga ideologjia dhomëroiste e vjetruar, e dal nga moda, nga ideologjia e shekullit 19 që nuk përputhet me tendencën historike të shekullit 21. Këtë dhomëroja dhe ata që rinë basë në lindje dhe një qender në Balkan, do të tani. Kë referendum është momenti që ndamë, epokat. Po sot kishte një reagim nga ambasada ruse që përmendët të pjesë, zoti Zeneli, ku thuhe mes tjera është se... Të respektohet ligji. Të respektohet ligji, të respektohet kushtetutar dhe vullneti i qytetarëve të cilët nuk dolën dhe nuk votuan në referendum. Unë kam edhe informata
nga burime të huja, prej mediumeve kuptohet, se nga shërbime të caktuara është agjituar javë dhe muaj të tërë kundër kësaj marrëveshje dhe kundër këtij referendumi. Nga qendra të lindjes dhe nga një qendër e rajonit. Nuk dua të përmendi në studion tuaj, se kam respekt ndaj studios suaj, që janë impli, kanë futur gishtërinjtë të kundër referendumit. Dhe pikërisht sot kishte reagime pikërisht nga rajoni, që po e përmendi ju dhe... Se nuk i intereson që Maqedonia të shkoj aty ku deshim të shkojmë dhe ku duam të shkojmë dhe do të shkojmë. Dhe është rrugë e pandalshme. E tash, ne flasim për referendumin. Unë po ju pyes juve, nëse Mroja fiton dhe krijon qeveri, a ka parti shqiptare që do ulen tryezë me vëmëron të arri një marveshje për të krijuar qeverit përbashkët? Unë them se nuk ka. Unë them se nuk ka. Nuk besoj se edhe... Ma mirë duhet të nuk duhet të ketë. Po, edhe ata që thonë se, jam për, edhe ata shqiptarë që thonë se, jemi për zgjedhjet parakoshme, nuk besoj se me një vëmëro të këtil, të pareformuar, që nuk e votoj ligjin për gjuhët, ligjin për përdorimin e gjuhëve, nuk besoj se do të ketë partishe që do ulet të rjes. Kjo një e dyta. Vëmëroja pretendon që t'i bën mbi 62 deputet. Pa shqiptarët mund ketë qeveri në Maqedoni. Pik. Ajo qeveri do jetë jo legjitime. Edhe jo legale bile si të duash. E pa pranushme nga Washingtoni dhe Bruxelles. Kjo një, e dyta. Kancelarit e fuqive të mëdha të Evropës, Londër, Paris dhe Bruxelles dhe Washington, dhe jenë mbyllura për vëmëror. Nuk mund vije kancelaria e Gjermanisë dhe ju të sillin kështu në referendum. Nuk mund vije të vi Stoltenbergu, i sekretari përgjithshëm i NATO-s, ju të sillen në këtë mënyrë. Nuk mund vinë alamet, lider, kryetar, ministra, zanës ministra, nga Evropa, ju të sillen kështu. Dhe të kërkoni investime dhe ndime, ndima nga Evropa. A kupton? Nuk mund vinë prej Amerike, a kupton, prej Washingtoni, dhe nga shtëpije bardhe departamenti i shtetit, të vijë mbështetje për referendumin dhe ju cilin i këshur lidur me referendumin dhe të kërkoni mbështetjen e Washingtonit. Këtë harë, dhe të haroj vëmëroja, mendonë se ka shteg në lindje, ka gabim, perspektiva e Balkanit përëndimor, nuk është lindja, as Beogradi, kupton ti? Perspektiva, gjithë Balkanit përëndimor, përfshi edhe Beogradin, kërkon përëndimin, NATO-n dhe BE-n. NATO në Beoradi se kërkon, ajo dhjet. E tashi, nëse vëmëroja ka gjithë shtega, ndej ka lindje, e ka gabim. Dhe, si që tha doktori, me këtë vëmëro në qeveri, që nuk do vijë asnjëherë në qeveri, me 300.000 votus nuk vijë në qeveri, nuk do ulet në bisedën, në tryezën e bisedimeve, as shqiptarët dhe kancelarit e Evropës dhe mbyllura. Atër s'do kemi investime, s'do kemi pare, s'do kemi fabrika, s'do kemi ndima, s'do kemi kriz politike, kriz ndëretnike, a kupton se do reflektohet planin ndëretnik, s'do kemi pun, do kemi varfëri, skambje dhe mjerim, dhe do kemi dyndje të popullsisë dhe shpërngulje në masë, jo vetëm shqiptarve, edhe të Maqedonasve. Ka që pata. Lidhur me ato që e përmendet pak më parë për nëse shpallet, po kjo do dihet deri më datë 10 tetor, nëse shpallen apo jo zgjedhjet parakohshme parlamentare. Po bisedohet nëpër po qarkullojnë zëra se mund flitet që mund të ketë edhe koalicion të përbashkët të gjitha partive që ishin pro kësaj marrëveshje me listat përbashkëta. Sa është Maqedonia e gatshme dhe subjektet politike, sidomos shqiptare, në të drejtim që të bëjnë një hap para? Unë po ju them një gjë. Po ju edhe opinioni le ta marrën si të duan. Vëmëroja duhet të mundet politikisht. Po a mund të mundet? A janë të sigur këto 660.000 vota
të cilat i thanë pro marveshjes që të jenë pro LSDM, apo pro BDI, apo pro ASH, apo pro BESA, e tjere tjere. Unë po ju them, VMRO-ja duhet mundet politikisht, pik. A kupton? A do mundet në parlament, këto 10 dit, apo në zgjedhjet parakoshme, ajo duhet mundet politikisht. Si do mundet? Që si do mundet? Për shembull në parlament si do mundet, varianti më... është imperativi kohës, jo për shqiptarët edhe për LSDM, për qytetarët e Republikës Macedonisë, është imperativi kohës që VMRO-ja mundet politikisht. Ky është thelbi i problemit. A kupton? Bile edhe në të mirë të VMRO-istëve. A kupton? Se mbrenda ato kanë përçarje, kanë klane, kanë fraksione, a kupton? Kanë mos marveshje, ka aty edhe njerëz racionali, jam shumë i bindur, a kupton? Unë nuk e lidhi me gjykatat, proceset gjyqësore, anekne, amnestin, nuk e lidhi, politika është qetërsen. Gjykata le ta bëj punën, kryeministri i shtetit s'ka punë me gjykatat, as faktori politik shqiptar s'ka punë, prokurori, brojtësit, avokatët, ato, gjykatësit dhe porotni, le ta bëj punën e vetë. VMRO-ja duhet mundet politikisht, a kupton? Të dalë, ose të reformohet, ose ndryshe duhet dalë nga skena politike. Do të bëj vetë vrasje kështu VMRO-ja, në këtë mënyrë të pareformuar, që ky kryetari për tashëm nuk e shoh si njëri të reformuar. Ky shkon rrugën e pararendësit vetë, pararendësit vetë, e ka gabim. Shekulli 21 nuk duron politik të këtill, shekulli 21 nuk duron një ideologji të prapa mbetur, a kupton, që është në kundërshtim me tendencën historike. VMRO-ja është në kundërshtim me tendencën historike. Deklarata e këtij kryetari të VMRO-s që tha, kjo është Macedonia. Në ora 20 mbrëmje, tha, kjo është Macedonia. Çfarë kjo që në ka të Macedonia? Dhe me thonë, këto që s'pas kanë dalë në votim, këto që në kanë Macedonia. Jo, më rëzotni. Ska Macedonia pa shqiptarët, a i do të adi. A shqiptarët kanë dalë në votim, dhe shqiptarët kanë votuar, a i këtë do të adi. Dhe kjo nuk o Macedonia. Macedonia jonë 660.000 që kanë dalë të votojnë, dash për, dash kundër. 91% e tepër kanë dalë për. A kupton? VMRO-n ju pyetët për listat e përbashkëta. Për ta mundur politikisht, është e arsyshme. E kërkon shasti historik që të kryon edhe listat përbashkëta midis LSDM-s dhe faktorit politik shqiptar dhe ta shpartalojnë si që shpartalojnë Zaevi në zgjedhjet vendore. E shpartalojnë. Ja mori, kret komunat jala vetëm 4 katunde, jala, kupton, VMRO-s, për sëri VMRO-ja, ma mirë është më zdale, se da, ato nuk do dalë në zgjedhje, se da bojkotojnë, a kupton, se s'kan ata, s'kan kapacitet dalë në zgjedhje, a kupton. Shfar, ajo është parti në rënime sipër, nuk duhet doktorit t'ja marë kohë. Faleminderit. Jo, është shumë me vend të pyetjen që e parashtruat, unë me këtë problematik jam marë shumë herët. Kam pas edhe shkrime, ku kam aluduar atë ishe shumë punë e guzinshme nga një shqiptar, del me një konstatim të këtil, a duhet apo s'duhet dilet me listë për bashkët, duke marë parasysh edhe problematikën që ndodhi në një periud kohore, kur BDI-ja mbet jashtë parlamentit, edhepse kishe shumicë dhe votave, VMRO-ja morë një partnerin e vetë strategjik në ashtu pra. Edhe atere kam thënë se ndoshta është ma mirë dilet me listat përbashkëta, që eventualisht atere e di ti se me fituosin, edhe ti e pjesë e qeverisë, pjesa tjetër që kam mbetet jashtë. E, mbasa saj bëhan ato pazarlëqet, a mundet edhe dikush tjetër tjetë pjesë e ati koalicionit e kështu me radhë. Asa i thonë koalicion para zgjedhor, dhe me thanë, para zgjedhjeve bëhat koalicioni me të këtila. Mirë po, një edhe... Unë kam dilema, vetëm pak të ndërhyjë që të dini se ku e kam fjallën, sepse edhe në këtë referendum, edhe në këtë fushat, edhe pse u bo një koalicion që ishte pro marveshjes, ato nuk e pan të arsyshme që pak të një fushat
në zonat ku janë të përzierë apo me shumicë të një etniteti të bëjë një fushat përbashkët. Ashtu. Secila parti bën të përfshi edhe referendumin që nuk u bë. Këtu është një pjesë. Unë në një emision tjetër e kam thënë se referendumi duhet të ishte i përbashkët. Për një moment a mund të ndryshon? Ju lutem të më ndihmoni. Domethënë pikërisht në këtë funksion të pyetjes suaj kam thënë se ky referendum duhet të dilet përbashkët. Të ndihjohet Zaevi ku flet maqedonisht dhe çka thot. Zaevi të ndihjoje Alia Meti apo të tjerë që janë atje pjesë e koalicionit, si flasin Shqip dhe çka kjo do ishe shumë ma e kapshme dhe do eliminoj propaganda krye këput partijak, do mirte një karakter qytetar për krejt Macedoninë. Vetëm në lidhje me ato tashi sa mund të arrije. Në një emision, lutem, në një emision në gjuhën Macedonase u parashtu pyetja a ka mundësi ishe qashtja tani do të ndërlidhi mande edhe me këtë koalicionimin, listat e përbashka, a ka mundësi të kandidohet një kandidat shqiptar me konsensus nga pala Macedona dhe të pala shqiptare për kryetar shtetit. Derisa këto lista do ishin shumë të forta dhe valide, vetëm atëhere kur në rafshin e përgjithshëm politik në Macedoni do të arrihej një gatishmëri edhe nga pala Macedonase që të kandidohet një kandidat shqiptar për kryetar shteti. Atëher gjërat do të ndryshonin shumë më shpejt, edhe atëher madje nuk do të diskutoheshte a ka nevojë apo s'ka për dalë me lista të përbashkëta macedono-shqiptare, me kuptohet konform partive që janë para zgjedhjeve tashme. Pa, derisa nuk arrihet gatishmëri nga shumica e popullatës Macedonase, kjo me një dëshirë të flakt, të ketë besim të një kandidat shqiptar për kryetar shteti, unë kujtoj se edhe këto listë të ishin shumë vështirë të përpilohen. Ka që vite kaluan shëbat, shumë afër para disa viteve në shpinë e Bardhë hyri një njeri me ngjyrë të zezë, por jemi shumë larg zoti Luma asaj që do të dëshironim të gjithë realisht ta kemi. Megjithatë, sipas gjithë kësaj situate tani të krijuar, për të shpallë zgjedhjet parlamentare, gjithsesi se duhen kushte. Nëse shkohet sipas kushtetutës dhe parlamenti shpall zgjedhjet, atëherë ato duhet në seancë të votohen me 2/3 të votave. Dhe prapë këtu, kam dilemën se VMRO dhe PMN-i do t'i votoj shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme. Sepse realisht VMRO-s nuk i levërdis në këto momente të ketë zgjedhje. Në këtë drejtim nuk do të... Po, keni të drejtë që qëndrimet e atyre janë kështu si janë, por në këto proceset të këtila delikate, kur nuk ka fuqi kohezive për mbrenda subjekteve politike shtetet këtila që janë ende në formime siper, në tranzicione siper, në zhvillim permanent të proceseve dhe kushteve të demokracisë, nuk eliminohet edhe roli i faktorit ndërkombëtar. Ajo që quhet diplomacie më shefët, ajo që quhet presion diplomatik nga jashtë, ajo gjithë se si dhe... Kishim ne kemi përjetu para së disa viteve votimin në parlament aprovimin e marveshës ohrit, ku bëhe obstrukcioni hatashëm, u arrit një qëndrim me presion, edhe votuan, ashtu si votuan, me apo pa dashi. Dhe Macedonia si shtet që, me gjitha të pa bështetjen e faktorin ndërkombëtar madjaski mund të egzistoje, do tjetë detyruar të bëje edhe këte. Por nuk është mirë ajo të bëhot, është mirë të bëhot ajo që i thazët i Gjelali, të gjithë pjesa dërmusë, ajlet mos jenë të gjithë, të trupit votuës të VMRO-s, të aprovojnë këtë dokument edhe të hapen faqe të reja të veprimeve politike drejt në këtë rrugë, drejt integrimeve euroatlantike. Vetëm kjo është format të këtila të veprimit politik është shpëtimi Macedonisë dhe është momenti për të hetë sa më shpejt Macedonia në këtë rrugë drejt cakut ku është nisë. Kthim mbrapa në këtë rrugë nuk ka. Këtë nuk e di. Unë jam i bindun se edhe VMRO-ja këtë e din. E din edhe kryetari shtetit se nuk ka kthim mbrapa. Se ai vjen prej kombeve, ishe në Amerikë, ai ka pa
atje që, si është disponimi i faktorit ndërkombëtar edhe të miqve ndërkombëtar të Maqedonisë, edhe ajo vetëm se di, nuk ka mundësi, ajo është rast që institucionet tjera duhet miren me si të them, me arsyeshmërin e paraqitjes së atij në ato institucione. Kështu që nuk ka kthim, kjo gjithsesi duhet pranohet dhe duhet dihet, këtë e din edhe VMRO-ja, prandaj do të ishe shumë keq këtë punë ta bëjnë me një presion të skajshëm ndërkombëtar. A si duket, edhe kjo nuk do të vazhdon parlamenti të jetë vetëm maqineri votimi edhe ato në bazë të vendimeve të marra nga takimet e liderëve, nga presioni i faktorit ndërkombëtar. Nuk është parlamenti vetëm maqineri i votimi. Mënyrën se si do ta votosh është çështje tjetër. Se parlament kudo, çdo parlament ka votim. Përfshi edhe parlamentet. Domethënë ka votim, votimi është pjesë e demokracisë. Ashtu si thot koka e partisë, ashtu votohet, por ajo është çështje tjetër. Ajo është çështje tjetër. Domethënë ajo ka të bëjë përsëri me vedien e konceptit demokratik të çdo deputeti, çdo individ, çdo qytetar dhe çdo antar, cili çdo qoftë parti të jetë. Domethënë, prandaj kemi parti me si të them, me konotacion, me një zhvillim demokratik pak më në nivel. Kemi parti që ka brenda partisë, edhe pse është parti demokratike, brenda në parti ka diktat, ka sundim, ka frikë, e kështu me radhë. Ka lideri thot kështu edhe, ose qëndrimet që bëjnë shumica e partive, kam qenë edhe pjesë e një partije të tillë, ku ne do e lam të vendose kryetari këtë punë, që është, nuk është çështje demokratike, si do vendose kryetari, kur ka trup partia, ka kryesi qendrore, ka kuvend, ka antarësi, ka degë, nëndegë, kështu me radhë. Kështu që këto gjëra derisa nuk eliminohen, këto tendenca, çka do të thot lideri? Lideri do thot atë njëri që do të marrë qendrimin para prej do marrë vendim prej gjatë një procesi të skajshëm demokratik, shoshitje smirfil të gjitha elementeve të zhvillimeve politike në brenda partisë, në vendin ku vepron, në shtet, në rajon e kështu me radhë. Në qoftë se liderët në këtë drejtim nuk funksionojnë, atëherë nuk ka zhvillim në demokraci. Ngec për zhvillimin demokratik i një shteti në këto raste. Kështu që pa u demokratizu individi, pa u demokratizu vetë partia, nuk mund të demokratizohet edhe shoqëria, edhe shteti. Vetë shteti ngec si shtet me diktate të ndryshme të kamufluara. Pytje e fundit, zoti Zeneli, sepse a që në prenton koha, si qëtate dhe ju, do duhet të bëhet një koalicioni përbashkët për ta mundur VMRO dhe përmëne, nëse ndodhe kundër ta, zoti Zeneli, dhe nuk shkojnë këto procese për para, ashtu si që duhet të shkojnë, dhe si që dëshirojmë ne shumica, ndoshta ka dhe qytetar të cilët kam pasur edhe frikë të dalin e referendum dhe të votojnë, për shkak të presioneve të ndryshme, dhe tjere, me gjitha to, kush do të mbartë përgjegjësi për gjithë to? Për këtë përgjegjësin do të mbaj VMRO-ja. Për arsye se është nënën e kundër të historisë. Përgjegjësin VMRO-ja, pasojat gjithë qytetarët. Pasojat të gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë, Shqiptarët, Maqedonasi dhe të tjerët. Tonë. E tash. Dhe do ketë shprengullje. Dhe nuk do ketë integrim në NATO as në BE. Dhe shteteve në lindjet e Evropës do u bëhet qejf. Se ata pretendojnë të hynë vetë këtu në Ballkan. A është ky shansi i fundit për Maqedoninë? Ky është shansi i fundit. 20-30 vjet me Maqedoninë, Evropa dhe Amerika nuk do merre. BE-ja dhe Washingtoni nuk do merre. A kuptat? Dhe çmimin do e paguajnë qytetarët. Edhe ata qytetarë që i binden një VMRO-je që është nënën e kundër të historisë. A do përsojmë edhe ne pa fajin tonë, në shqiptarë, pa fajin tonë, që kemi dalë atë ditë dhe kemi votu në masë. Zoti Zeneli, dy veta kur grinden gjithmonë i treti fitonë, në këtë rast gjithmonë shqiptarët janë dëm kolateral. Përse? Ashtu është. E tashi, unë po ju pysë juve,
Në Greqi ka rezistencë ndaj marrëveshjes së Prespës. Me që o këshu, a mendon VMRO-ja dhe lideri i saj, se mund të arrijë marrëveshje më të mirë, se kjo e Prespës. A kupton? Si do arrijë marrëveshje më të mirë, kur atje, atë kryeministrin e tyre dhe ministrin e jashtëm, a kupton, duan dhe më thonë, çdo ditë e sulmojnë asë, që me muaj të tërë. Marrëveshje tjetër nuk ka. Marrëveshje tjetër nuk do ketë. Marrëveshje më të mirë nuk ka dhe nuk do ketë. Këtë e din të gjithë. A kupton? E tash. Por ama, si që tha doktori, këthim prapa, s'ka. A kupton? Tash është momenti Washingtoni dhe Bruxelli të veprojnë. A kupton? Dhe besoj se do veprojnë. Nuk kanë investuar ata 3 dekada këtu. Jo vetëm mjete financiare për shumë qka. Edhe demokraci kanë sjellë. Edhe kulturë kanë sjellë, edhe politike, edhe arsimin kanë bimani kënej. Që të tërhiqen sot dhe të ytë të tjerët. 3 dekada investim është. Unë besoj se VMRO-ja do të vërgishti në mendje se mos implementimi, mos miratimi i marrëveshjes Prespës dhe mos integrimi në strukturat euroatlantike, këtë shtet e çon në dekadencë, në krizë totale, ndëretnike, pa asnjë perspektivë dhe në tunel. A kuptonë? Me pasojat të paparashikoshme, vjet në dyshim eksistenca e shtetit. Kjo është pasojat. Ka që për këtë. Unë mendoj se, vetëm diska të shtoj, unë mendoj se faktori ndërkomtar, diplomacia europiane, po edhe ajo amerikane, i ka pas parasysh edhe këto, eventualisht këto rjedha, si që ndodhë. Dhe ata, me siguri, kanë edhe plan plëcus si do veprojnë ma të tje. Ata njere me sugjerime, japin dje, faktorit politikë, rekomandime kështu më ratë, që të ky proces kështu si ka ndodhë, atë që e ne elaboruam këtu, nuk ka dështu, por merë rolin mas referendumit që ashtu të themi të pas sukseshëm në aspektin juridik, a praktik po. Teknik. Në aspektin po. Dhe ulen parlamenta kryen këtë punë. Edhe në këtë drejtim, kujtoj se ata dojen shumë aktiv, për sëri, edhe në këtë fazë, edhe unë jam optimist se do të gjindet zgjidhje. Përfshi, edhe kjo është optimizm, po që se nuk arrijet sukses çështjet zgjidhet parlament, shumë shpejt do ndodhin zgjidhje, tash një humbje ko prej 3-4 mujve, apo 5 mujve, apo hajde të theme dhe 6 mujve, dhe risat këtë gjarat të vinë në vendin e vetë, përsërin bas 6 mujve, përsërin e ke Macedoninë në NATO, edhe hapen proceset tjera në drejtë. Në ndoni ju se aplikimi që është bërë për në NATO është ende në jetë? Ashtë gjithësësi është në jetë ajo. Asë gjasë, dhe risa nuk ka vdek vetë marveshja e Prespës, dhe është proces që duhet zhvillohet e ce për para, ajo tjetra nuk jenë parasysh në shodë në procesin tjetër. Se që gjërat janë të lidhura edhe me screeningun, me procesin e screeningut i cili ka filluar, me bisedime që duhet të hapen. Prandaj duhet të jemi optimist se këtë pun nuk e lejnë ata që janë angazhu, u tha këtu, nuk duhet përsëritem, nuk e lejnë të shkoj e huqë. Nuk e kërkuar falje prej doktorit, kjo qeveri ka edhe lëshime, ka gabime. Në një emision kam thonë, nuk mund të meremi vetëm me emrin, Prespën, NATO-n, BE-n, referendumin e kshmera, duhet vepruar çdo dit, a kupton, jo vetëm në rafshin ekonomik, shtetit duhet funksionoj 24 orë në dit. Sigurisht, sepse ka dikastere që nuk kanë lidhje me procesin e eurointegruës. Dit të tëra, muaj të tëra. Dhe këtu, ka fit kriot për shtypja, dhe këtë e tregojnë edhe disa treguës indikatora, a kupton, se duke u dhanë pas politikës, ka ngecur... Harrojnë detyrat e shtëpisë. Ashtu është. Dhe kjo, këtët si bumerang, qytetari i rëndomt, kërkon punën e vetë, se sofrën e shtronë 3 herë ditë,
A kupton. E kërkon llogarinë vet, bas për punës që jep dhe kontributit. Shteti duhet t'i bëjë 24 orë ditë detyrat e shtëpisë. Referendumi është referendum, emri është emër, por ekonomia është ekonomi. Arsimi, shëndetësia, infrastruktura, ato 24 orë ditë duhet të funksionojnë. Tu kemi ngecje, tu ka pas ngecje, një vit e gjysë, a kupton. Sigurisht, qartë. Besoj që kemi quar sa do pak mesaje deri në opinion se çfarë të ndodhë për momentin dhe çfarë mund të ndodhë dhe duhet të ndodhë. Unë ju falenderoj për pranin tuaj sonte e këtu në argument, me shpresë se do të shihemi edhe në debatit të tjera, me përbërje edhe më të zgjeruar. Madje, juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në takimin e radhës. Natën e mirë dhe miru pafshë. Natën e mirë.